Me rastin e 20 vjetorit të rënës së dëshmorit Nazmi Uxmajli, homazh janë bajtur sot në varrezat e dëshmorëve të UÇK-s në Ferizaj. Me qëras familjar të dëshmorit, drejtues të pushtetit si dhe bashkëftetarë qytetar kanë nderuar sakrificën sublime të dëshmorit, duke thënë se në këtë rast e krenaria e mund dhimbjen. Madje kryetari i shoqatës së familjeve të dëshmorëve Gafur Bytyçi ka shtuar se me emrin e Nazmiut lidhen shumë kujtime e ngjarje, por veçanta sipas tij ishte vullneti për të dalë përballë armikut. Kjo ditë e veteranëve është begati kombëtare. Edhe mirë që është përcaktuar si ditë e veteranëve të komunës sonë. Po kush i ka parapritur që të ndodhë kjo ditë, të jetë ditë më e madhe për veteranë? Pikërisht rënja e Nazmiut Uxmajlit. Dëshmori i parë i zonës operative të Nerdimës, i cili vjen nga Perëndimi, sepse atë dheu ishte shumë më i rëndësishëm se familja, vjen dhe bje në aksion për mbylljen e rrugës për sërbë. Prej rastit Nazmiut Uxmajlit, ma sërbet leshëm s'kan mund me shku një ezers. Aty bje në mjërë heroike. Ne si shëqat krenuhemi me vepër në madhë shtore të Nazmiut Uxmajlit dhe të gjithë dëshmorve që kanë dhonë jetën për atëheun dhe kumin. Saher vjen 16 korriku, krahas familjes Nazmiut e kujtojnë bashkëftetarët e tij. Për familjen kjo përbën një dëshmi se ata po e çmojnë në respekt një sakrificë që uli me gjak themelët e shtetit të Kosovës. Ai ka orë për vend vetë, për tuk të vetë, për shoshni të vetë. Halal i kuhtë tukës Kosovës dhe olem. Krejtë ju kuhtë halal. Shala ju i një mirë, me që këni pështu ju, ju kemi juve. Faleminderit për i krejtëve, për shokëve djollit e për i krejtë, faleminderit për juve, që një e mledhë për këtë ditë për ta. Faleminderit, që Allah gjokë të mu, për këtë gjithë ti krejtën të më dhe një njajë, ti jemi. Ti krejtë këmë për lasni, djeli, gjokë të një gërë të emili për Kosovës. Kjo ditë që në 90 ditën e veteranëve të UÇK-s për Ferizaj, sipas kryetarit Bytyçi, Nazmiu me gjakun e tij eskaliti mirë këtë ditë në ndërgjegjen e të gjithëve, ngasë për të liria ishte më shtrejt se sa familja. Normal e rëndë se i kujtoj një, atë ka heshe në onën e dëshmurit, qikën e dëshmurit që ka nënë posa lindur, që është edhe një rast shumë emocional rastin Nazmiut, ku shokët i thuri Nazmi, hinë edhe shefe vojzin edhe grupë, thëtë, masi ta kryu aksionin, e në aksion bje, me rëvëmet, e ta është qika në përshëndet këto qikë madhështurë. Nazmiut Uxmajli u vra 20 vjet më parë në Beten për të vendosur pikën e UÇK-s tek vendi i njohur si Bashkimi i Lumejve në Ezers, me këtë u bë dëshmori i parë i zonës operative të Nerëndimës. Këtë ditë në kalendarin e festave shënon edhe ditën e veteranëve të UÇK-s për Ferizaj.